Qëndrimi është i njëjtë sikur i përparshëm që këmba e rusit mos të vijë këtej për dy arsyra, njëra që ata kanë marrë pjesë në masakra të Rauves, kurse e dyta është se edhe si qeveri, edhe si ushtri, asnjëherë nuk janë distancuar apo nuk e kanë, si them, nuk i kanë gjykuar krimet që janë bërë në Kosovë dhe në komunën e Rauves.